Në Kosovë, Alianca Kosova e Re bëri të ditur se ka braktisur koalicionin me Lidhjen Demokratike, një veprim ky që shihet si hap drejt zhbllokimit të situatës politike në vend. Zhvillimet e sotme pritet i hapin rrugë krijimit qeverisë së re, ndërsa vetë koalicioni fitues ka paralajmëruar që deri në fund të javës pritet që të thrasin seancën e parlamentit për të krijuar institucionet e reja. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Sheu. Kryetari i Aleancës Kosova e Re Behçet Pacolli bëri të ditur se do të praktis koalicionin parazgjedhor të lidhur me Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe Alternativën. Pas një takimi me kryetarin e Lidhjes Demokratike Isa Mustafa, një herë është kryeministër në detyrë, zoti Pacolli tha se partia e tij tashmë do të funksionojë si e pavarur në parlamentin e Kosovës. Tash rrugët e tona ndohen. Ne kemi pak deputet tentojmë me krijuar një grup parlamentar dhe me funksionuar në parlament si të pavarur. Na jemi parti liberale dhe asgjë nuk kemi pas tjetër në kontrat dhe gjitha pikat i jonë përkryjnë si duhet. Tani ne do të funksionojmë si të pavarur. Largimi i partisë së zotit Pacolli nga koalicioni parazgjedhor pritet të çojë atë drejt një koalicioni të ri pasgjedhor. Ai tha se do të takohet me kandidatin për kryeministër nga koalicioni i Partisë Demokratike, Aleancës për Armërinë e Kosovës dhe Nismës për Kosovë Ramush Haradinaj për të shikuar mundësitë për bashkëpunim ndërmjet tyre. Alianca Kosova e Re ka fituar 4 mandate në parlamentin e Kosovës, të mjaftueshme për të siguruar votat për qeverinë e re të vendit. Në zgjedhjet e kaluara parlamentare, kur kishte konkuruar e vetme, kjo parti nuk ishte arritur të kaloj pragun zgjedhor. Zoti Pacolli tha se partia e tij tashmë është e lirë të veprojë politikisht. Sigurisht, prej këti momenti, ne do të vendosim vetë, çdo moment mund me kriju situata të reja. Që nga 3 gushti, partitë politike nuk parin të konstituojnë parlamentin e Kosovës për shkak të mungesës e votave për të votuar kryetarin e parlamentit, post kjo që i takon koalicionit fitues. Lëvizja vetëvendosje dhe koalicioni Lidhjes Demokratike të Kosovës kundërshtojnë çdo bashkëpunim me koalicionin fitues, derisa brenda saj vazhdon të jetë Partia Demokratike e Kosovës. Zhvillimet e sotme pritet të japin rrugë krijimit të qeverisë së re, ndërsa vetë koalicioni fitues ka paralajmëruar që deri në fund të javës mund të organizohet seanca e parlamentit për të zgjedhur udhëheqësin e tij dhe për të hapur rrugën drejt ngritjes së qeverisë. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.